Kur në shumë shtete certifikata COVID-19 është bërë detyrueshme për të hyrë në bare, restorante apo të tjera vende publike, në Danimark, duke nisur nga 10 shtatori, nuk do të kërkohet më një dëshmi e tillë. Autoritetet kanë vendosur të heqin të gjitha masat kufizuese kundër koronavirusit, duke përjashtuar kontrollet kufitare. Qeveria ka bërë me dije se vendi ka vendosur në kontroll pandemin. Mbajtja e maskës do të bëhet e detyrueshme në udhëtimet me avion dhe në aeroportet specifike. Eksperti i shëndetit në Universitetin e Copenhagen shpreh se ka mbështetje publike për heqjen e certifikatave të COVID-19, por theksoi se autoritetet daneze duhet të jenë ende vigjilente për të parandaluar përhapjen e variantave të reja, pasi lufta kundër pandemisë nuk ka përfunduar dhe vendi ende nuk është jashtë rrezikut. Monitorimi për hapjes së infeksionit, vëzhgimi shumë i detajuar mbi variantet në qarkullim dhe përgatitja e gatishmërisë së qendrave të testimit do të jetë pjesë e planifikimit të ardhshëm. Ne duhet të mbajmë një strategji komunikimi mbi masat e përgjithshme të higjienës dhe ne duhet të ngjisim përpara për të rritur imunizimin. Nuk mund të qëndrojmë në nivele ku 75-76% e popullsisë ka marrë një ose dy doza të plota vaksinimi. Shteti me 5.8 milion banor, deri më tani ka vaksinuar plotësisht më shumë se 75% të moshës 12 vjeç e lartë. Njerëzit më vulnerabël tani më mund të marrin edhe një dozë të tretë. Qeveria synon që deri më 1 tetor, 90% e personave mbi moshën 12 vjeç të kenë marrë të paktën një dozë.